Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, publikoj letrën e ti, të cilën ja kishtë dërguar me 16 mars Kryeministrit Albin Kurti, për mes të cilës i kërkonte që të hiqe taksa dhe të ruan mardhënjet me Shëban. Ne nuk mund të rezikojmë partneritetin me shtetet e bashkuara përshka këtë tarifës. Prezenca e fuqishme e shtetetve të bashkuara në Kosovë është jetike për vendin tonë. Kemi problemet të mdha me virusin COVID-19. Këtë betej duhet të fitojmë bashkërisht, nuk e kemi bërë koalicionin për të aprishur, por për të bërë ndryshime. prandaj të lutëm për mirë kuptim që tarifat të hiqet gjatë kësa jave. Mos e kupto këtë si i kërkes të një anshme, por si interes të përbashkët. Nëse vazhdojt kështu, posa ta ka përcejmë këtë situatë emergjente me virusin, si lidhë këtë do të detyrohemi të dalim nga koalicioni, sepse nuk duham të jemi bashkë përgjegjës të prishjes e mardhenjive me aleatin ton kryesor, por këtë do të njoftoj edhe ambasadorin Grenell. Kryeministri Kurti nuk e kishtë e këthyër përgjigje kësaj letre të kryetarit e lëdokës Isa Mustafa, por ndërkohë kishtë e shkarkuar ministrin e brendshëm Agim Veliu. Kjo shkarkem ga kryetari i lëdokës u morë si përgjigje ndaj letre së ti. Përgjigjen që morën nga kryeministri Kurti Kurtit më 18 mars ishte shkarkimi në kundërshtim me marrëveshjen për koalicion të nën kryetarit e partë të parë të LDK-s Agim Veliu nga pozita e ministrit të punëve të brendshme dhe administratës publike dhe shpallja e tij hiç më pak se tradhtor në adresimin e tij qytetarëve në mbrëmjen e asaj dite. Pyes juve qytetarë të nderuar, edhe disa nga juve përfaqësues të korit diplomatik, por edhe dy tre deputet të LDK-s, a është ky veprim drejt i drejtë i kryeministrit tonë? Afllet këy veprim se ky Kurti është i përkushtuar të ruaj koalicionin dhe të luftojmë bashkërisht virusin Corona. Ju pyet çfarë vendimi tjetër do të duhet të merrte LDK kur kaç këshqinoruat dhe poshtruat nga kryeministri i vendit. Unë nuk jam i ri të ndikohem nga të tjerët, e as aventurier. Jam shumë i brengosur për njerëzit tonë, qytetarët e këtij vendi. Dua që unë dhe partia ime të japim çdo gjë dhe të fitojmë betejën ndaj këtij virusi dhe dua që të bashkëpunoj me partnerët tanë strategjik dhe të mos e humbin për krahin e tyre. Kryetari i Lodokës, Mustafa, i ka dhen edhe një rast Kryeministrit Kurti për të bashkëqeverisur, por me disa kushte. Pres e dhe sot që Zoti Kurti ta hec tarifën, ta anulloj vendimin për shkarkimin e Zotri Veliut, që ati dhe Lodokës ti kërkoj falje për veprimet e ti dhe atyre me të cilet ka bashkëpunuar në këtë akt të ullet, të najapë mundësin të jemi bashkë në këtë betej. Nga anë atjetër, Ministri i Financave dhe i Transfereve në nënkryetari vetë vendosjes Besnik Bislimi, tha për ekonomia online se Kryeministri Albin Kurti nuk i nështrojt as një afati kohor të as kujt, dërsa vendimi për shkarkimin e veliut nuk këthehet. Edhe këtu s'ka me pas këtë mbropa, është e pa logikës me pas këtë mbropa në individ tjil me, me këthi. Ka lë dhe këja mjaftushëm individ tjerë që mund me kry këtë, këtë punë mendirë. Kryeministri Kurti nuk i nështrojt kërfarafati kohor të askojt largimi i taks tarifës, fillimisht për lëndën e parë, pastaj zëvendësimi me reciprocitet kur të heqet tarifa plot, edhe kështu do të veprohet. Ndërkohë në LDK thonë se i kanë bledhur në nëshkrimet e nevojshme për thirjen e seancës i arzakonshme për shkarkimin e qeverisë.